Slovenia mbështet antarësimin sa më parë të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Kjo u konfirmua edhe një herë nga presidentja slovene Nataša Pirc Musar pas takimit që pati me kreun e shtetit Bajram Begaj në presidencë. Slovenia beson se vendi i Ballkanit Perëndimor është në Bashkimin Evropian. Isha shumë e kënaqur me fjalët e Charles Michel në Bled vitin e kaluar, se Bashkimi Evropian do duhet të pranonte shtetet deri në vitin 2030. Për Shqipërinë kjo nuk është e pamundur. Më gëzon lufta kundër korrupsionit. SPAK ka besimin tonë. Kreu i shtetit Bajram Begaj teksa konfirmoi objektivin e Shqipërisë për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian brenda vitit 2030, theksoi se nuk duhet që të ketë zhgënjim nga vendimet e Brukselit, por duhet punuar fort për arritjen e këtij qëllimi. Për Shqipërinë është jetike antarësimin në Bashkimin Evropian dhe për Bashkimin Evropian integrimi i Ballkanit Perëndimor apo procesi i antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian do të jetë strategjik. Gjatë qëndrimit të saj në Tiranë, presidentja slovene ju adresua dhe kuvendit të Shqipërisë me një fjalim.